Missala. Missala, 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 sí, Allah. Yula, te ha ido bien, Emir. Super. Muy bien, tú. Mente. Sí, sí. A tu buen himno, está bien. Pone. Por eso, de la red, yo voy a ir a tu. Se me va a poner en God. Que me lo cría, jamás. Hermoso. Por eso, de la red, yo voy a ir a tu. Me ni video. Që është e sponsorizume prej anës Nargile Skopje, e cila posedon shumë nargile të mira, me kualitet të madh, me kualitet të mirë. Në të epok të e kini përmas një background që është e furnizume full me nargile. Une muj paka shumë është kështu me o kalzu nargile se cila e ka detajin e vetë dhe kualitetin e vetë. Kini të epok loj loj forma, loj loj ngjyra ka prej këtë dhe të me thonë të fillu prej asoj deri këtu më fund janë këtë me kualitet mikë. Në bitë të gjitha e keni këto edhe shijet. E kur vjen puna për shije, e dini që nërgjilja pa shije nuk bëhet. Këtu keni loj loj zgjidhjet shijeve. Jeni të e po, të e le qëfar, qëfar t'ja udoj e lo qëka e zemës. Por nëse vetë në mu se qëka është ma e preferumja për mu, është që kjo. Që kjo Kiss Me. Në nërëdini ma ka ndresh një nërgjilja shumë tim që t'kime që do. Po apet ju, më valësish për njerës dhe se qëfar shije kanë qef, mundi më marë shije në ju e të preferume. Ama i kini ketë me kualitet fort, dhe më thonë, shijet janë ketë perfekt. Tjetër, gocët. I kini këtu gocët si loqka, si lëhuma. I shtini në nërgjile edhe një 9 saat, hiq nuk nëllë. Hiq, te sabah, për nërgjile, nëjse që shti. Ramazanu, dhe rinë si firmujni. Edhe kur të shini këtë video, dhe më thonë e kina bo pjesën tjetër masiftarit, se tani përshini komente për të një asë ma Ramazan. Ramazan moj për masiftarit, e ka me bo video. Por vetë se gocave, sceni ma kryesor për gocat është kjo, që i kanë gocat. Dhe më thonë, ishtin 2-3 goca këtu, elshon me rrim, a është me rrim kjo? Po, a? Po. Për 4 minuta, kalta i ki 16 goca. Shusë, edhe kjo është shumë nevojshme, shumë mirë është edhe kjo. Ato që e kanë qef në argilën, e dinë se që shkon reni. Nese, e kini në qarëshi dëshonin, këtë ato që kanë qef me pas në argile, me ble në argile. Këtu i kini e pot edhe rrugën, hymjen e këtë dhe ku është. Në vesë në mejtë ma shumë tjetër që ka me bo për posë se me mor në argilin edhe me shku në shpe, me bo unboxing edhe me ndrejsh në argilin. Edhe me pojën se që shka mu dokë. A shkoj? Okej, tash i rakthy në studio ku tash është pjesa ku duhet me qenë nargjilën edhe me ndrejsh nargjilën. Hej! A ki me pi nargjilë? Hajde këtu. Hajde këtu. Bravo! A ki me pi nargjilë? Flotrën e kina marë 3 për ato që nuk e din. Kjo është flotrë dhe shumë shpejt. Kina me bo video me flotrë, pak të adaptot me neve, me juve. Sa alo është në trans, për asyri se e ka ndru vend banimin. Ama nejse, flotrën hira në loqkë. Kështë e pa upë shumë kohë, shkojnë e përna qatë nargjilën në goti. Edhe këna me thirë me një mejtin. Me provu. E kam një surprise, afrejnë për mëllë. Kam një një prank një mejtit. Kini me poshë nga me bo. Hajde. A vend me pi nargjile? Po. Hajde. Ha? Hajde. Arda. Hajde! Po hec pej, hec pej. Hec pej, më stresi gjina. A marrë për dhe më. Ta ja për dhe të. A marrë. A marrë njerë një kësi. Një kësi.
cucul mele. E tu, mamă. Am o nedumuștă, se întâși ca cria în moment. Să îmi drăce acum America. Așa, mă, să așa, timp ce așa, mă, chimă cu ăștia. Haidea. Să-ți știi, tu la familie. În grafă miro lo să nu știu. Bă, e că va la moschea, bizi mamă. Mangulia. Bă, herme calue po dușe de vos și filma de vec, po tașe la cameră, po tașe la bani. Ion ion me mini prenka. Haide. Știi grafă ce ești dubut. Scol lider, chiar. Oh, oh, oh. Bă, a dove ta ce-i în pat? Păi le-aș ațăi nu, mă? Upa, ia zi. Mare. Ce nu gdime prin alghim? Așa ce șpilt. Ti ma spori zdi me ngrej. E pika e por. A një bërë të tash o fsej. Pika e dyt, mu shkënit i ki sa një mis. Na. Ngrefe fort. Fort ngrefe. E dita që kemë ma bo, që mi shpejt kemë. Ola, dhe kemë, dhe kemë. Kemë, dhe pisi, bo. Aaaa, që tëm ke pëlqy, që tëm ke pëlqy. Aaaa, që tëm ke pëlqy, bravo. Bravo. Më kësherë e tira dhe një fort. Bala, nu, ta gre. Si loshko ka bo. Nejse, tash, këtu edhe me përfëndu video. Ja, ja, për në gjilë, s'ka laf, këshirë si kukër. Raket! Raket! Për në ishën i me, kjo për i me ka imë raket në gjilë, edhe? Ja. The Rocket, a.k.a. Alko. Ja, dhe The Rocket, wow. Nejse. Can you make me a photo with a rocket? Huh? Okay? A rocket! A Rocky Balboa! Oh yeah! Një me të dhe flotra të thonë, hik pika se si e për në vijet. A ba unë tipi që qoj, se raketa shkon hëm? Po, ma, si t'hullësh që tu pak probleme ka mu uqtë. A o problem pak? O, jo, ti kallë të në. O, shumë. O, se dhe në zeta, në kota. Në zeta. Gjegësh, gjegësh. Ma i klej, më sip, më sip. Ja, që këta ma mirë mu kam? A se përgum. Dunë hanë. Kime e dzuve në argile ka me... Pej, dhe t'lidhë me... 4 hertë më shenë krije. Ko, ko, ko. A jo pej, sa? O, pas ka dhe kësi drenza. Firme lojsh, gbe. Nejse. Falenderit shumë në argile Skopje për raketën. Edhe këtë ato që kanë qep me pas raketa. E kine qëtu diko në Instagramin. Hini mujnë me voporosia, sene, kujnë qka. Kështu që videoklipi ishte kjo. Shpresoj që këtë pëlqy. Ha. Shka ki? Shka ki? A do dhe t'ja, na, mërë. A dhe kjo t'ja me vit. E di, e kina bo. E pas një interesiron. E kina bo si veti. Edhe pse Arka ka bo vet video. Se vaj halal kuri. Po shnosh, që më. Ja me se e gare. Gjysa videos me ti jo bo, ti. Kara murat. Mare me t'kollën. Mare t'kollën. Okej. E po të dhe vet, e banëm. Apet një unboxing të nargileve, i ku morë tre shije që i ka ma për qefi. Swiss bonbon, për asyri se e du shumë Zvicrën. Ti se konë Zvicrë, unë jam konë. E du Zvicrën shumë. Shumë edhe Zvicrën. Blueberry. Edhe
Edhe ma e preferumja e emja është Kiss Me. Wow. Kjo Kiss Me bën ma shumë tim. Ja. Pra ti me mojt këtë hanë edhe me më thonë, Alko e kam një Kiss Me. Kiss Me. Kull s'ki shapu, thiq. Ja. Ju, qëfar ti. Ja, valla, që ketë kur ta shqip që më kishe pu. Ate, e kam një Kiss Me. Posh, familë, këshire, ku me e pu dhe ka. E kam një Kiss Me. Këshire. Kam një Kiss Me. Që që për thonë, videoklipi ishte kjo, shpresoj t'ju këtë pëlqy. Mos haroni me bën like, subscribe ato se janë më në vene. Vene të tjera. Po, se në vene, alo se në mësum çka të më thon, po mo. Se kila me kanë nimin e kokës, kish me. Shihni video të radhës, jeni më të mëdhtë, jeni më të fortë, kish e keni ju don Alka. Flotra shih mu. Ale suza ju don. Bum.